Figura qendrore të fushatës pro dhe kundër largimit të Britanisë nga Bashkimi Evropian u përplasën në debatin e fundit televiziv përpara referendumit të së njëjtës. Përthuajse 2 orë përballë një audiencë prej 6000 vetësh, u diskutua për çështjet e sovranitetit të vendit, emigracionit dhe ekonomisë, pika që kanë dominuar të gjitha debatet. Ish-kryebashkiaku i Londrës që drejton fushatën për braktisjen e Unionit, tha se Britania ka nevojë të kontrollojë politikën e saj tregtare. Our entire trade negotiating policy. Politika jone negociatave të tregtisë është dorëzuar Komisionit Evropian, ku vetëm 3.6% e zyrtarëve vijnë nga vendi ynë. Dhe nuk është çudi që ata nuk kanë qenë në gjendje të bëjnë marrëveshje thelbësore të tregtisë së lirë me Kinën, Indinë, me të gjitha ekonomitë më të botës, duke përfshirë edhe Amerikën. Johnson tha se 23 qershori do të ishte dita e pavarësisë së vendit, nëse rezultati do të ishte Brexit, por pasardhësi i tij që drejton Bashkinë e Londrës kishte një tjetër qëndrim. Boris, you should know better. Boris, ju duhet ta dini më mirë se unë flas për bizneset përreth qytetit ton çdo ditë javës, dhe ju e dini se gjysmë milioni vende punën në Londër janë të varura drejt për drejt nga Bashkimi Evropian. Unë flas për kompaninë të mbar botën. Më shumë se 60% e kompanive kryesore të botës kanë selinë e tyre europiane këtu në Londër. Gjysma e eksporteve tona shkojnë në Europë. Më herët kryeministri Cameron u përsëriti qëndrimin e tij votuesve të gjitha brezave se duke qëndruar Britania do të jetë më e sigurt. Largimi do të rrezikonte vendet e punës dhe të ardhmen e fëmijëve. Betejë pritet të jetë ashpër pasi një ditë përpara referendumit, sondazhet nuk nxjerrin fitues të qartë.